Në kuvendin e Shqipërisë është depozituar një projekt ligjë, i cili parëshikon disa shëndryshime të rëndësishme në ligjën e vitit 2007 për bujësin dhe zhvillimin rural, me qëllim rritin e prodhimit vendas dhe rrjedhimisht edhe të eksporteve të produkteve bujqësore. Nisma është propozuar nga deputeti Agron Duka, i cili është pjesë e opositës, Nisma Ligjore për postë të tjerave, parëshikon që struktura shtetërore të kryen analizat e tokës dhe të ujit, duke orientuar më pas fremerët se cfar duhet të mbjellin, pra kultivojnë në tokat e tyre. Si pas ndryshimeve për të gjithë tokën e punuar, duhet të ketë një raport analiz për cilësin, nisma ligjore ndryshon edhe skemen e subvencionit të fremerit, si pas ndryshimeve, qeveria përsakton sektorët prioritar dhe mbështetja për fremerit do të jetë jo më pak se sa 5 vite vijuese. Aktualisht, skema hartohet mi baza vjetore dhe si pas propozuesit, ka problematika në zbatim, por ndryshimi dryshimi mëjë rëndësishëm konsiston në heqen e kritereve për fermerët për të përfituar më bështetin nga shteti si numër krejësh bakëtish, si përfaqe toke e shumë të tjera. Si pas ndryshimeve, zdo fremer që punon token dhe oshtur në aktivitetet blektoral, përfiton pagesa nga shteti, Projekt i propozuar parashikon edhe aktivizimin e shërbimi diplomatik për rritin e eksporteve bujësore të Shqipëris dhe thithjen e investimeve të huaja. Për këtë të qëllim parashiko që në shdo ambasad dhe konsulat të ketë një zyrë të posaqme. Zyra do të mblethi informacion për operatorët eksportues të produkteve bujësore, do monitorojnë zhvillimet trektare, do të promovojnë bujësin shqiptare e shumë të tira. Efektit e pritshme janë pozitive pasi do të japi mesajët e qarta që bujësia shqiptare është e sektor prioritar për vite në vijim dhe do të sjellin pak pozitiv për investime në bujësi dhe mbajtën e banorve në fshat, thuet në relacion, mbetet për të parë nëse njësma ligjore do të prajnohen nga mazhuranca.